Shqipëria gjatë luftës së parë botërore. Lufta e parë botërore e ktheu Shqipërinë në një shesh luftimesh. Duke rritur rrezikun e coptimit më tejshëm të trojës shqiptare. Por përpjekjet e qarta dhe patriotike shqiptare ishin të shumta me objektiv rifitimin e pavarësisë së vendit pas luftës. Princëvit largohet dhe në Shqipëri dominojnë pra vinë her pasere, her ushtritë blokut qendror, her ato të antantë, zëvare se cila fuqizohet në ato. Por, mbajnë mend që Italia kalon më pas në blokun e antantës, dhe Rusia në 1917 largohet në blokun e antantës, kemi edhe Shqipërinë që ku, plus Japoninë në lindje. Princëvit i thamë që largohet dhe si qikojmë edhe nga harta, në Shqipëri krijohen mjaft breza dhe zona në cilët kemi fuqi të ndryshme. Për shembull, italianët i kemi në Vlorë dhe në territoret jugore, përzen grekët të cilët kishin zënë në zonën jugore dhe juglindore të vendit tonë, në Korçë vinë francezët, kështu, dhe në pjesën veriore kemi herë serbët dhe malazezët dhe në shumëtën e kohës austro-hungarezë. Pra, Shqipëria bëhet shesht betejash. Në Korçë, pa tjetër me ndihmën e francezve, krijohet krahina autonome e Korçës. Në dhjetor të vitin 1966, më falni, 1916, me një administrat shqiptare, flamur shqiptar, shkollë shqipe. Se më sto kligë me një e quana të Republika e Korçës. Por, vërtet, këto dhanë për teritorin shqiptar, administratë, flamë, shkollë, shqipe e tjerë. Por, a ishin reale këto premtime për bo. 23 janar, Austro-Hungaria premtoj autonomin pas lukte dhe atësim për vetë qeverisë. Pra, ajo do apëson dhe shqiptarë që vetë qeverisëni, kështu, dhe më pas ajo mund të jetë pavarësinë, autonomin e të tjerë. Por, nuk ishin zotë shqiptarë vetë qeverisëni. Por, ajo lejoj ngritin e flamur shqiptar, shkollat shqipe do ishin me gjuhën shqipe. Komisia letrare ishe një organ i cili mblidhte ndihma, botonte, tekste në shqip. Administrata do ishe shqiptare, qendra e saj do ishe shkodra. Në 3/7/17, Italia shpall në Gjirokastër pavarësinë e Shqipërisë përveç Vlorës se do ishe territor tërësisht italian. Njëhien dhe mbrojtjen e mbretërisë së Italisë. Flamri ishin shqip, shkollat shqip, administratë shqiptare. Por, si qikojmë diçka për bashkë, italianët, austro-hungarezët dhe francezët, në vendet të ndryshme, Gjirokastër, Shkodër, Korçë, kemi autonomi ose pavarësi, administratë shqipe, flamri shqiptare, shkollat shqipe, infrastrukturë ndërtim. Por, gjitha këto ishin demagogji, sepse po këta ishin ata të cilën në konferencën e ambasadorëve kishin lejuar një shtet të pavarur shqiptar. Pse tashmë ata hedhin poshtë vendimet e konferencës ambasadorëve, ku shqiptarët do të kishin autonomi apo pavarësi relative? Pra, kjo ishte një gënjeshtër, pra ishte demagogji. Traktati i Fshehtë i Londrës me qëllim që të thithnin dhe Italinë drejt Antantës, pra ta largonin nga bloku trepalësh, në Britaninë e Madhe, në Londër, në 26 prill 1915, mbani një traktat i Fshehtë. Kuj Italisi jepëshin pas luftës disa teritore, dhe një ndërto do ishën dhe teritore shqitarë. Kuj Italia merte teritore dhe Vlorës dhe për saj, do kishe protektorat në mishtetin e cunguar shqiptarë, kurse pjesën veriore të vendit e meni malazezit dhe serbet, dhe pjesën një blindore Grekia. Kuj traktat ishë që e coton dhe shtetin shqiptarë, pra thuj se qonë dhe drejtë shkatrimin shtetin shqiptarë. Lëvizja kombëtare gjatë luftës parë botërore. Brenda vendit dhe jashtë kemi grupime të ndryshme të shqiptarëve. Objektivat e kësaj lëvizje ishin pavarësi dhe rishikimi kufive, kalimit e kufit, gjeografik dhe etnik të shqiptarëve. Jashtë vendit u ngritën grupe politike. Në Shqipëri, Rumani, Bullgari, Turqi, Zvicër, Egjipt e tjerë. Por brenda vendit, me qëse në një luft, nuk ishim ushtri, nuk ishim qeveri, umritën komitetet e fshehta, të cilët luftonin për të drejtat e shqiptarëve. Fajkonica, Gjelpekmezi, Fanoli,
krijuar shoqatën Vatra, e cila bën një punë të jashtëzakonshme lidhur me pavarësinë dhe me fitimin e të drejtave të shqiptarëve në konferencat e ardhshme të paqes. Pas luftës parë botërore, Shqipëria dhe Kongresi I Durrësit. Patjetër nuk flasim që Shqipëria se si ishte në anën ekonomike, ajo ishte më parë e shkatëruar dhe pas luftës ajo ngelet një vend përpjekjes e shkatëruar dhe një vend më mjaft I varfër. Në territorin shqiptar dominonin forcat italiane. Në pjesën lindore kemi juglindore kemi greket, kurse në ato veriore serbe dhe malazeze. Pra, Shqipëria ishte një territor I izoluar nga shtetet fqinjore. Kështu që detyra patriotëve shqiptar ishte që të organizonin një kongres ku të kishin përfaqësues nga të gjitha krainat e vetë. Kështu që në Durrës thirret kongresi I cili merr emrin Kongresi I Durrësit. Në dhjetor të vitit 1918 ku kishin 50 delegatë. Ky kongres miraton një qeveri të përkohshme, me kryeministër të ham pash për meti, ai që kishte qenë edhe për para se të fillonte lufta me Prizvidi. Krijon një pleqësi ose senat. Atëherë, si detyrë kryesore, kjo qeveri dhe ky kongres ishte që të rigjente vetën Shqipëria atë që kishte patur minimalisht për para luftës parbotrore. Rifitimi I kufive, rifitimi pavarësisë dhe rishikimi I kufive. Dhe me këtë I jepi një goditje traktatit të fshehtë të Londrës si coptonë të Shqipërinë. Ngrihet një delegacion me në krye të Han Pashën për në konferencën e paqes në Paris. Kongresi I Durrësit ishin bashkimi shqiptarëve për të treguar botës që ne po investojmë, ne dimë të qeverisemi, ne dimë të bashkohemi. Tu kemi disa fotot Federatës Vatra. Në veri të vendit, krijohet Komiteti Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, në danjojnë në vazhdim MKK, kriot një malë 1918, pra të fundit të luftës parbotrore, në ilegalitet. Nga nëntori po atë viti u vendosë në Shkodër dhe drejtohet në Hoxha Kadri Prishtina. Hoxha Kadri Prishtina.